këto janë momentet e aksidentit të rënd të ndodhur mes ditën e së dielës në afërsi të godinës së kryeministrisë ku mbetën të lënduar dy persona, një djalë dhe një vajzë. Në këtë video të siguruar nga Raport Televizion, dallohet me sy të lirë shpejtësia që automjeti tip Mercedes-Benz lëviz mbi normën e lejuar prej 40 km/h brenda rrugëve të zonave të banuara. Automjeti shfaqet në pamje duke kryer manovra të rrezikshme, të cilat do të rezultonin fatale deri në dalje nga rruga, duke u përplasur me një reklam në afërsi dhe në fund duke marrë përpara dy të rinj, të cilët ishin duke lëvizur qetësisht në trotuar, në rrugën e tyre dhe e përplasen në rënd nga makina që përfundon anës rrugës. Pas përplasjes në pamje dalloi i riu me xhaketë jeans, i cili ngrihet në këmbë dhe në panike sipër kërkon vajzën që nuk shfaqet më në video. Pak sekonda më vonë shfaqet një organ të ngjilli 21 vjeç, i riu që drejtonte automjetin tip Mercedes-Benz, shkaktari i aksidentit, i cili fillimisht nga ajo që ka parë vë duart në kokë dhe shtrihet me shpinë për të qëndruar vetëm pak sekonda dhe më pas ringrihet me shpejtësi. Në vijim në video shfaqet një tjetër i ri i cili mendohet se ka qenë në makinë bashkë me organin kur makina doli mbi trotuar. Ngjarja mund kishte qenë edhe më e rëndë. Në momentet e aksidentit në trotuar po lëviste edhe një tjetër qytetar, i cili për fat të mirë ka shpëtuar për fije nga përplasja e makinës. Iriu që ka lindur në Larisa të Greqisë me origjinë nga Korça dhe banues në Tiranë u arrestua pa kor pas aksidentit të rënd, nën akuzë për veprën penale shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor. Kjo nuk ishte hera e parë që ai ndëshkoi nga policia rrugore. Në sistemin i gjoba, në emrin e tij figurojnë 20 gjoba, të cilat ai ka paguar rregullisht, por që nuk i kanë mjaftuar për t'u ndërgjegjësuar dhe të lëvizë sipas rregullave që përcakton kodi rrugor. Hera e fundit që është ndëshkuar nga policia është data 1 tetor, ndërsa prej marsit 2023 janë në total 7 shkime me gjoba. Në këtë zonë nuk është hera e parë që regjistrohen aksidente të rënda. Pak metra më tutje në afërsit kryqëzimit ku ndodhet Radio Televizioni Shqiptar dhe Ambasada e Italisë, dy automjete u përplasën në janar të 2021-shit, duke shkaktuar panik tek qytetarët me dëme të konsiderueshme materiale. Ju përshëndes, mirë se vini në përballje në një analizë të ngjarjes që ndoqët edhe në Insert. Sot do të fokusohemi dhe do të përqendrohemi tek aksidentet rrugore, sigurisht tek shkelësit e rregullave të qarkullimit dhe nga ana tjetër edhe ndërgjegjësimi, sidomos në radhët e të rinjve, për të vënë një fokus ku në fakt duhet të përqendrohemi më shumë tek ndëshkimi apo tek edukimi. Ju uroj mirëseardhje në studio zotit Besmir Qibini, drejtori i qarkullimit rrugor. Kënaqësi që ju kam në përballje. Ne është bashkuar gjithashtu dhe zoti Arben Luzi, ekspert për sigurinë rrugore, faleminderit. Mirëdita. Dhe njëkohësisht edhe zoti Edmond Muhameta, i dëshmitar okular në vend ngjarje, njëkohësisht edhe njëri medias. Mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit. Do doja ta nisnim së bashku. Ku ndodheshit në momentin që ndodhi pikërisht aksidenti dhe ngjarja? Atëherë vija në sensin nga kryeministria, sa pa dhe kaluar semaforin e bulevardit Dëshmorët e Komit, për të ngjitur nga rruga për të çon për këra televizionin shqiptar. Pasi ja ke liceu, diku afër liceu të artistik, kam dhe shpinë time. Nuk di saksisht se sa që është kam hecur, por di që shumë afër vendin gjarësht, punë sekondash, ndoshta a i semafori është treguar, është dashamirës me mua, se më vonoi kalimin, sepse disa sekonda, po të kisha kaluar semafori, mund të isha unë në... Pra edhe ju mund të ishit i rrezikuar. Po pa tjetër, sepse kemi qenë shumë afër dhe në të njëjtin trotuar, semafori më vonoi kur kalova semaforin në bulevardin Dëshmorët e Kombit dhe kam dëgjuar një zhurmë shumë të madhe. Shumë të madhe, instinktivisht kam ngrit kokën, kam parë një makinë që dikë që ngre kështu në ajër dhe një hije sa mund të arrish të kapësh në qindra të sekondit, domethënë dhe një makinë që përplaset me murin e një banese që është atje, që në dijenin tim është banesa e zotit e Krembarda. Dikur ka qenë rezidenca e ambasadës spanjolle atje. Dhe në moment jam trunditur, madje në zhurma, në goditja dhe në intensiteti që pati, në deviacioni që pati dhe rrugë mjeti që më mbriti deri atje, kam menduar që mund të ishte në një lëndë eksplozive. Dhe kam hezituar pak për të afruar, në moment që kam parë që nuk kishte tym apo flak, zakonisht i nxjerr lënda eksplozive, jam afruar dhe kam parë djalin. Djalin i cili ishte i gjakosur në koka dhe shumë i traumatizuar, tentonte të ngrihej, i kam thënë qetësohu ulu, mos tento të ngrihesh, qetësohu ulu sepse po vjen policia, ato 2-3 fjalë që për ta 2-3 mesazhe për t'i dhënë pak kuraj apo forca mund t'i japësh atij.
Ndërkohë vajza? Djali, vajzën nuk kishim dieni deri në atë moment, por vajzën sepse pozicioni i makinës ishte nuk lejonte ta shikojë vajzën ku ishte, sepse pothuajse kishte futur nën veta dhe mbështetur mbas murit. Djali na zgjoi duke na thënë që vajza, përmendte emrin vajza dhe thriste në emër vajzën. Kam menduar që mund të ishte një fëmijë brenda, sa thoshte më shikoni vajzën, më shikoni vajzën, ndër kam menduar që mos ishte një fëmijë brenda. Natyrisht që gjatë këtij bashkëbisedimi shumë të vështirë aty me djalin, janë afruar edhe njerëz tjerë aty afër, sepse u afruan, madje që nga një restorant që është me emër aty afër radio televizion, kanë dalë njerëz dhe kanë menduar ata paraprakisht mos ishte një eksploziv, don, sepse intensiteti i goditjes është shumë i fortë. Dhe dikush e shikon vajzën që është, pas ka njëri poshtë makinës, thotë, kupton? Aty pastaj, domethënë kam detur, kanë tentuar, dikush ka folur që mos e prekni, sa të vi ambulanca, mos e prekni, të vi ambulanca. Ma ato shumë pak njohuri që kam nga kjo bjecë, dhe në faktu është vepruar shumë mirë, sepse mund të shkaktojnë dëme më të mëdha një të aksidentuarit, sepse vjen ambulanca, i di, ka protokollin e dur për të tërhequr një të aksidentuar. Vajza ishte në gjendje të nga to kryesisht pa zakon ta që vajza ishte në gjendje në një pozicion shumë herë më të vështirë se djali dhe në një gjendje shumë të vështirë. Lëshonte një zë të mjekur, e cila të bënte më pesimist. Në ai moment pastaj kam hyrë njerëz të tjerë në lojë, kam me djalin kam bashkëbiseduar dy tre herë të tjera, duke thënë të lutem qetësohet, lutem se tentonte të ngrihej, atë kërkonte në ndoshta në mënyrë pavetdijshme, kërkonte ditë mbi fatin e vajzës. I kam thënë të lutem qetësohet. Në atë kohë, në atë moment, shumë shpejt ka dalë, kam parë një njerëz me ujë dhe me një bezë të bardhë, e cila në aksentit folur, mendoj që do të ishte vajza e zotit e Krembardha, sepse fliste një shqipe me pak aksent anglez, Erdi për dëndim, besoj. Erdi për dëndim. Asistoj atje. Ka ardhur policia shumë shpejt, një polic jo i patrullës të qarkullimit rrugor, por ka ardhur shpejt, do të jetë policia mosnjëherë italiane ndoshta, atë ose në një objekt aty afër. Ai është një rrugë me goxha objekte të rëndësishme veçanë. Po shumë shpejt kanë mbritur dhe patrulla e policisë rrugore dhe edhe një patrullë e shqiponjave. Tani, ambulanca ka ardhur shumë shpejt, është njoftuar ambulanca, kanë idenë që do ta ketë njoftuar policia. Ambulanca ka ardhur shpejt, por në ato momente, Besmir, ti të duken sekonda të duken orë. Sa do të, e të shkur të fluturon të ambulanca dhe policia, ti me ndonë sa ta povënohen. E vërteta është që një bas në gjarjes, 24 orë më mbrapa, kam edhe, kur kam bërë një retrospektiv të themi, që të atyre momente të vështira, kanë arë shumë shpejt. Ata kanë reaguar shumë shpejt. Aty, pasaj kanë ndodhë një gjërë shumë e bukur, atër që unë edhe të një mësë, aty e shifja nga kurizi, masin nuk guxohej të afrohesh ato të afër, sepse ishim shumë afër, gati 2-3 metra, mendoj që ishte profesor Kapisyzi, aty një mjek kërkon të alkohol. Alkohol, dhe nga veprimi që bënte, do të në kuptua që ishte mjek, a i ka asistuar shumë shpejt vajzën e plagosur atje. Sepse djali kishte një gjendje pak më të qëndrushme aty me syrin tonë. Pra kjo besoj ka ardhë më nëndim dhe për ta... Një veprim... Për që në gjendje më të stabilizuar dhe sot që flasin. Meriton mirë njohje dhe vlerësim qytetar. I qëndroj besnik betimit Hipokratit, atë që bënë që në fillim, i qëndroj besnik edhe emrit familjes vetë, ne jemi edhe komshia aty afër, një familje nderuar, dhe i qëndroj besnik edhe gjithë shkaje, emrit, profesionit ti, dhe reagoj, bëri një veprim qytetar që meriton rrëdhjes. Pa tjetër, për të përshëndetur dhe përgëzuar. Atëherë, zoti Shqibini, në lidhje me këtë aksident, ku shohim këtë lloj shpejtësie dhe për të bërë një ekspertizë gjithë ngjarjes, cilët janë elementët që janë shkelur në këtë moment pra nga drejtuesi i mjetit, i cili tani më duhet thënë që është i arrestuar. Po, me marrjen e njoftimit nga ana jon, ana komisariatit qarkullimit rrugor, me njerë shkuar në vënd gjarje dhe janë bërë veprimet e para hetimore. Po, ju është dhënë ndihmë edhe të dëmtuarve. Po. Nga veprimet para prake dhe hetimore që kemi kryer, rezultojnë që drejtuesi mjetit ka qenë dhe njerë ndëshkuar për të njëjtën mas, për të njëjtën shkelje, pra për mos rregullim shpejtësie në zonat e banuara. Pra të njëjtën... Është për llogaritur sa ka qenë shpejtësia me cilën vepronte apo mbetet për të verifikuar me ekspertizë? Kjo si konstatohet me sy, pra nuk është me mjete teknologjike, pra mos rregullimi shpejtësisë në zonat e banuara, është kur ata bëjnë gjirime gomas ose nuk rregullojnë shpejtësinë me shikim të lirë
varet si gjykon punoj si policis, pa. I cili është organ kompetent dhe meret i besushëm në tila raset e konstatime. Ne për vitin 2023 kemi dikute 3891 konstatime për mos rregullime dhe shpejtësisë. Dhe janë dëshkuar dhe me gjoba? Po, janë dëshkuar dhe të gjitha rastet në përgjithësi ne i shoqërojmë dhe me pamje filmike në shumicën e rasteve, por kur në pamundësi të tyre dhe nuk shoqërohen, dhe i postojmë në rrjetet sociale ose në faqet tona për t'i sensibilizuar më tej. Janë disa lloj shkeljes që ne nuk tolerojmë, ku përfshihet dhe mos rregullimi i shpejtësisë në zonat e banuara. Kemi të bëjmë me shpejtësitë tërë normat lejuara që janë në rrugët interurbane kryesore. Nuk tolerojmë që do të thotë vetëm gjobisni, pra në këtë rast siç parashikon kodi rrugor. Pra ne kemi marrë disa masa për shkelje të cilat janë determinante për aksidentet. Në to hynë dhe mos rregullimi i shpejtësisë në zonat e banuara, hynë parakalimi i gabuar, ripi sigurimi, vendosja e ripit sigurimit, kaskat, përdorimi telefonit, përdorimi pijeve alkoolike, përdorimi lëndëve narkotike. Më fundi kemi konstatuar që mund të kishte përdorur pije alkolike ose lëndë narkotike. Patjetër, në rastet të tilla ku jo, kemi. Jo, në rastin e këtij aksidenti flas. Janë bër shkruar dhe testi për alkol dhe testi për lëndë narkotike si dhe ka rezultuar që nuk ka përdorur. Asnjërin nga dy. Nuk ka përdorur asnjë nga këto, përveç se shkak determinant ka qenë mos rregullimi i shpejtësisë. Në zonë të banuar. Kur aksidentet tilla bën publike dhe sigurisht shohim edhe pamjet dhe padyshim edhe pastrofimit të zotit Edmond, ka një lloj tronditje edhe në publik dhe një masë e madhe e qytetarëve që e kanë ndjekur edhe këtë ngjarje, ngrej një pyetje, dikush që ka 20 gjoba, pra përfshir një tat sërish është për të kalim të shpejtësisë. Rrezikon që t'i hiqet patenta, duhet t'ishte marrë një mas ndaj ti apo nuk është pra në këtë nivel? Çfarë parashikon ligji? Kodi rrugor aktualisht nuk e parashikon heqen ose pezullimin e lejes drejtimit ose t'i heqesh përfundimisht lejen e drejtimit. Janë të specifikuar rastet kur ato hiqen përfundimisht, është kur i është hequr një herë më parë dhe ai del sërish pa leje drejtimi, ku së fundmi kemi pasur shumë raste të tilla që janë hequr për shkelje të ndryshme. Por në rastin konkret për mos rregullim shpejtësie në zonat banuara është me masë administrative. Ndër vite, kodi rrugor ka pasur dhe ndryshime. Po. Ne kemi bërë propozime dhe ka pas progres ndër vite, që në 1998 kur është bërë kodi rrugor, ka pas përmirësime të vazhdueshme, se varet si një shtet kërkon ndryshime të veçanta dhe shteti jon mirë, tani këtu dua ta hapim dhe debatin dhe të pyes zotin Luzi, kodi rrugor po thotë edhe zoti Çibini ka ndryshuar disa herë. Ka mjaftuar kjo si mas sepse jo vetëm për këtë rast aksidenti, por nëse kthehemi shumë pak në kohë kemi edhe disa ngjarje të tjera të rënda që kemi trajtuar edhe publikisht dhe që mund t'i risjellim për t'i analizuar. Mjafton apo jo kjo? Fakti që po ndodhin aksidente dhe me tecjes të normave të lejuara, sidomos në qendrat të banuara, unë shpesin të normave të lejuara në qytetet e banuara e konsideroj me një bombë. E quhet bombë, sepse për masat që mund të ndodhë, mund të shkaktoj. Aty fati nuk i kemi të pakta raset, kur njerëz të tjerë kanë ikur pak metra më lartë, disa njerëz ikën dhe me vrap për të larguar atë aksidentin. Domethënë që ke vetëm rastësia, vetëm Zoti shpëtoi pa ndodhur një ngjarje shumë e rëndë. Por shqyr që ndodhi kështu, pra të fakti që ne po kemi gjithmonë aksidente të tilla dhe masat janë rritur jo konform ose si më thënë, nuk janë në eficiencë të plot, atëherë mendoj se këto ndryshime që janë bërë, nuk janë ndryshime që sjellin njërisi. Unë do të isha më pak i përbërë dhe më tepër i thjeshtë, sepse të gjitha ndryshimet janë bërë nga zyrat lartë. Nuk është marrë një mendimi një punojnë si policie i cili e ka kapur aksidenti me dorë, ka kapur kundravajtjen me dorë. Është kështu si thotë zoti Luzi, zoti Çibini? A se unë di që zoti Çibini nuk ka qenë njërë pjesë në një grupi për ndryshimet në kodin rrugor. Nuk ka lexuar, vetëm kur ka dalë drafti, e kemi lexuar në për këto. Pra, do thotë, me këtë kod rrugor, ju hasni vështirësia apo ka funksionuar? Shpesh herë, janë bërë grupe pune,
ne kemi nis ato mendimet tona. Edhe së fundmi kemi dërguar disa propozime për disa shkelje që unë përmenda dhe më lartë, të cilat janë më agresive. Çfarë keni propozuar për to, ndëshkim, apo ashpërsim? Nuk e kam propozuar unë si funksion ose si emër, por bashkëpunim me grupet e punës ose si grup ekspert veçantë. Kemi marrë mendimet e ekspertëve të jashëm her pas here. Po dhe të analizave të punës që bëjmë, janë disa nene që në vazhdimësi ndoj që duhet të jenë më të ashpra. Ne i kemi nisë... Për shkelësit përsëritës, apo... Pa tjetër, po për shkelësit përsëritës, po pa tjetër që për ata, po dhe të jenë më të ashpra për disa nene të kodit rrugor. Po gjithmonë në funksion të gjobës flasim këtu? Pra rritje të masës të gjobës, apo edhe... Edhe mënyrën e ndëshkimit, dhe mënyrën e ndëshkimit, apo mënyrën e ndëshkimit. Një njerëz që më fal, komisar. Një njerëz që ka një makinë 50.000 euro, 100.000 euro. Gjobitë sa të dushmë, s'ka problem fare. Po fare. Pra nuk funksionon gjoba. Po fare, gjoba është zero. Atëherë çfarë ndodh? Ky djali, ai mund të jetë djalë shumë i mirë, unë nuk e njoh fare. Rruton mund të ketë e pash që edhe në atë moment aty që është tronditur, po. Ka për një veprim gentlemanesh aty me çfarë mbaj mend atje. Unë kam marr policia, ka shojëruar, nuk është larguar në vendin e ngjarjes. Nuk e di jam i sakt apo jo, do. Nuk është larguar në vendin e ngjarjes, është një veprim që aq do në qoftë, megjithëse ishte një person më i urryer aty në atë moment, do kur bëri aksidentin, ai veprim meriton ta vlerësosh. Nuk është larguar në vendin e ngjarjes. Është gjobitur 20 herë. 20 herë. Kupton? Çfarë pritet bënte pa? Çfarë pritet bënte pa? Bënte këtë që ndodhi. Fati më i shpëtoi ata dy. Sot ata dy njerëz, fati vetëm fati ata njerëz sot janë gjallë. Normalisht për veprimin që bëri ai, për mënyrën se si ndodhi aksidenti, ata njerëz sot fati madh jetë gjallë, jetë shkurtë. Pra ju e shikoni si problematik më të gjerë se kaq. Masa drastike, nuk korrigjohet më kjo punë. Nuk korrigjohet. Nuk është kjo as me gjop, as paragrafi aq, neni kaq, ku dim këto janë broçkulla të gjitha. Broçkulla. Shteti kur nuk funksionon logjika, funksionon dhuna. Dhuna. Në çdo vend demokratik të botës. Shko ti dhe bëj një veprim të tillë. Çfarë do të bëj shteti? Do të vej gjobe? Jo, pra jo. Jo. Mas iqja drejtimin, nëse ati djali do të ishte hequr leja e drejtimit, as aksidenti do të kishte ndodhur, as ai djali nuk do ishte në paraburgim. Dakor, bashkë kushtet e shpjegoi zoti që bini që nuk mund të hiqet leja e drejtimit, sepse bëhet fjalë për shkelje, pra për gjoba që ndoshta mund të jenë mund ta sqaroj më mirë drejtori çfarë gjobash janë. Janë gjoba parkimi, besoj apo? Mendoj pak ndryshe. Mendoj pak ndryshe këtë pjesën e ashpërsimit masave, pra ne patjetër që në këto vite kemi ardhë gjithmonë në progres. Mbaj mend në 2013-2014 ka filluar se kemi dhe ekspert arrestet për pije alkolike, sa nuk ka pas arrestuar më parë. Nuk ka ndodhur më përpara. Policia për alkol, nuk ka pas arrestuar për mospatje të lejes drejtimit. Ose së fundmi, para një viti, kemi filluar për lënd narkotike, nuk ka ndodhur më parë. Pra këto duhen sepse shpesh herë ne ndodhi një ngjarje dhe prirëmi te e keqja, po ka dhe disa situata tjera dhe në më duken progresive dhe në statistika apo dhe në analiza. Këto nuk janë. Në statistika si analiza, statistikat e qarkullimit rrugor janë të lara me gjak dhe në përgjithësi ne flasim me seriozitet në lidhje me këto masa. Ndër vite ka pas të tjerë tjetër lloj dinamike, sot kemi tjera lloj problemi dhe dinamik. Tirana ka një kompleks të përdoruesve të rrugës, ku do përfshirë së fundmi dhe patinat elektrike, këmbësorët, biçikletat, mjetet, motomjetet. Dhe ne po bëjmë një balanc të drejtë të përndëshkimit të gjithë këtyre lloj kategorie. Nuk do më të thënë që ndodhi një ngjarje rrugore dhe duhet të pezullojmë gjithë veprimtarinë, sepse ju garantoj që një përqindje shumë e madhe, 90-95% e përdoruesve të rrugës janë tepër të rregullt. Është një përqindje e caktuar që patjetër duhet të bëjmë ndryshime radikale për disa ngjarje të ndodhura në qytetin e Tiranës. Kur thoni ndryshime radikale, nën kuptoni heqjen e patentës, besoj. Jo. Unë ju dhash një panoramë sepse shumë në orët e para të mëngjesit në Tiranë shumica e drejtuesve të mjetit janë tepër të rregullt, që shkojnë në punë, që përdorin mjete, motomjete, për shumë më ka rastisje edhe në një semafor të gjithë janë me kaskë, ata që pra, shkojnë për punë. Aksidente ndodhin kryesisht në pasdite, po thonë në mbrëmje. Në zona të ndryshme, në orë të ndryshme, për shumë shikohet një tendencë për një grup moshë të caktuar, moshat e reja që
e shkelin ato dhe duhen mbajtë në kontrol dhe mbajnë në kontrol nga ana jonë. Pra, ndryshon dhe dinamika e... Mirë, për ta folur edhe me ekspertin, kemi të bëjmë me një shqetësim, le temi, për të rinjt në timon, sepse po i shohim edhe nga mosha 18 vjeçar, 20... Për vetë eksperiencën e tyre, për vetë eksperiencën, sepse ne bëm ndryshimi që deri në 21 vjeç nuk lejohet të marrë një mjet me kubik të lartë. Nuk e di, ajo mjeti që shikoj unë është me kubik të lartë, i kishë bushu 21 vjeç, ai se 21 vjeç. Nuk e di çfarë moshe, 21 vjeç është, është brenda parametrave. Është brenda parametrave. Tani, prandaj dhe zotëria thotë që duhet të ketë ndryshime. Dhe këto ndryshime do bëhen gjithmonë duke i rrahur problemin, jo duke i lënë në heshtje, vetëm konstato, konstato. Prandaj do edhe grupet e punës të marim, të tërheqim mendimin e specialistëve në bazë dhe duke ardhur. Nuk them që do ta bëjnë stereotip, por do marrin ato që janë më pikantet. Pastaj ne nuk kemi edukatë, ne i mshojmë dhe edukatës qytetare. Ne i mshojmë në çdo moment që flasim edukatës. E bëm edukatë me një fardhune u bë ajo që përmendi dhe zoti Qibiri, që tha që u bë aresi për drejtim mjeti në gjendje të dehur. Trëmben shumica e njerëzve, sot trëmben, ka individ të veçantë që mund të kalojnë në rrugë dytësore, në rrugë që nuk kontrollohen, sepse vetë aktiviteti jetësor i qyteteve është i tillë që do kontrollosh akset kryesore, nuk mund të futesh dot në rrugicat e lagjeve. Pavarësisht se edhe ato duhet i mbulosh, por kalojnë dhe nuk kapen nga policia në një moment. Këta janë njerëz të cilët me të rënë në darën e policisë dëshkohen. Këtë gjithë duhet të bëhet dhe për përsëritësit, duhet të marrë masa, duhet të bërë ndryshime për përsëritësit, duhet të bërë ndryshime të kodit rrugor për ecjet me shpejtësi në qendër të banuar. Të jetë ndryshimi të jetë edhe qoftë me tërheqjes së lejes drejtimit për gjithmonë, por lejen e drejtimit për gjithmonë e jep gjykata, nuk e jep kodi rrugor. Kodi rrugor heq lejen e drejtimit. Heqja e lejes së drejtimit ka të bëjë me faktin në ato nene që ka të bëjmë e faktin që ti do t'i nështrojsh për sëri autoshkollës për t'u pajisur me le. Kurse gjykata e verdiktin kryesor thot të mos pajiset më me le drejtimi. Po, do t'i dëmë? Kjo mazhorancë, kur ka ardhur në pushtet, ndërmori në atë kohë ish ministri i brendshëm i asaj i fillimeve të kësaj mazhorancë, mori një nisëm që unë besoj që nuk gjeri askush pa e përshëndetur. Një nisëm fantastike. Dhe madje kisha edhe një citat atje, më mirë të më vi djali pa patentën në shtëpi, se sa më vi patenta pa djali. Po. Dhe realisht, kam menduar që do kisha një efekt shumë të mirë. Dhe në fakt kisha iniciativë që, thash, meriton gjithë... Po çfarë nuk funksionoi më pas? Nuk funksionoi sepse tani kanë ndryshuar kursi. Tani, e vërtetë është atë që thotë edhe eksperti që njerëzit kanë frikë të përdorin alkool dhe të hypin makinë. Po, kjo është vërtet. Po nuk kanë frikë të përdorin shpejtësi të lartë në qendra urbane. Po nuk kanë frikë të atë mosha e re të përdorin lëndë narkotike. Masivisht. Masivisht. Më beso mundit, masivisht. Po, ka edhe një aksion policisë për këtë për të ndaluar. Po, pra, edhe kjo duhet përshëndet. Edhe kjo iniciativë e fundit. E vërteta është kjo, pra, që nuk dua të bëj shembull këtë djalin dhe nuk dua të merrem me këtë djalin sepse qelloj drejtë atij që un kam qenë në atë pozicion. Dhe nuk do të merë, se më ndoshën këmë mos jetë modeli me i keqë i kësaj punë më, mund tjetë me. Po si të qovë me 20 gjoba kështë marë, qarë pritë i më, minimumi do të ishte e gjurë patenta, minimumi do të ishte e gjurë patenta, maksimumi do kështë bërë të sa ditë mirë atje, se nuk do kështë ndohë, sa kjo aksidenti edhe vetë nuk do kështë përfunduar në burë. Po do më shtetet në ligjë, mu zëtëri, do të më shtetet në ligjë. Në regullë pra. Çdo veprim i policisë, policia nuk është bandë, është ligj zbatues. Shiko, atëherë unë besoj që edhe Komisariati i Policisë Rrugore të Tiranës, qoftë edhe Drejtoria e Përgjithshme e Policisë Shtetit, kanë zyra që bëjnë analiza për këtë punë. Domethënë, komandanti çon një përmbledhje vjetore, çon përmbledhje vjetore dhe nxirren, besoj, ai ka gjithë kapacitetet Ministria e Brendshme dhe aq më tepër Drejtoria e Përgjithshme e Policisë.
për të bërë një analizë dhe për të kuptuar se çfarë ndodh, dhe çfarë nuk funksionon, dhe çfarë nuk funksionon në këtë mes. E vërteta është, e vërteta që ne ndodhin në zona urbane aksidente të tilla. Aksidente ndodhin gjithë botën, në autobusin në Itali, tani pikërisht për këtë, për aksidentet në zonat urbane, e shikoni të arsyeshme që policia pra duhet të rekomandojë të tjera, le të themi element sigurie për të parandaluar të tilla ngjarje në të ardhmen? Unë mendoj që dhe ne si komisariat po i përdorim gjitha resurset, bazën ligjore, atë logistike, përfshi dhe mjetet teknologjike së fundmi. Mendoj që është më gjerë, duke përfshirë këtu Ministrinë e Arsimit, Drejtorinë e Transportit Rrugor, në bashkëpunim. Mendoj që ka të bëjë edukimi, ku fëmijët që në bangat e shkollës, që të vegjël, janë të prirur më tepër të mësojnë rregullat e qarkullimit. Sa mësojnë sot për rregullat e qarkullimit? E zero. Keni si informacion? Deri në vitin e tretë të gjimnazit, deri në përfundimin e gjimnazit zero. Asnjë orë leksione për nga jurisprudenca. Më falo, zot prefa fjalë, kam prerë dy fjalë. Është vërtet. Zero. As dhe një 18 vjeçar që jepet e drejta për të pajisur me patent, nuk di gjë fare që ka burg, penalizohet. Ka masa për nëse ti shkel ligjin apo shkel ta, e shikon si një lirit të tejskashme. Si mund të përmirësohet kjo pjesë, pra tek edukimi për ta pasur si lëndë në shkolla në mënyrë që nesër brezi i ri të jenë më të përgjeshëm? Pra është specifikuar në kod rrugor kjo, bashkëpunimi i tre institucionet. Ne dhe ka pas bashkëpunime të tilla, kemi bërë përveç se masave administrative ose funksionit që kemi në mënyrë ekzekutive, kemi bërë dhe sensibilizim her pas here. Po. Por është më gjerë, ka të bëjë me edukatën. Aty ka ngelur, aty ka ngelur tek vetëm aq pak sa bën policia, ajo ka ngelur. Kur policia është halka e fundit, është halka e fundit e sigurisë rrugore. Se edukata merret në shkollë, që tham, do të thotë Ministri i Arsimit, merret duke zbatuar infrastrukturën rrugore që ka Ministria e Infrastrukturës, se janë pjesë përbërëse të Komitetit të Sigurisë Rrugore këto. Dhe e fundit është policia si mbikëqyrëse. Detyra e policisë është të mbikëqyrë trafikun. Le të themi që duhet të jenë dy elementët bashkë, edhe edukimi që edukimi, është shumë i rëndësishëm, është kryesor. Edhe më pas edhe ndëshkimi nëse janë përsëritës, do kishim shmangur shumë aksidente të tjera. Shtetit nuk i mungon asnjë e drejt për ndëshkuar këdo dhe kudo. Nuk kemi asnjë lloj pengesë të tillë. Faleminderit zoti Shibini, faleminderit zoti Luzi, faleminderit zoti Muhametaj. Ky ishte emisioni për sot. Le të shpresojmë që kemi ndërgjësuar dhe edukuar sidomos apo ndikuar tek brezi i ri për të qenë padyshim më të përgjeshëm në rrugë. Faleminderit që ndoqët përballje.